Ubeda ibn Samiti, njëri nga pjesëmarrësit në betejën e Bedrit, dhe njëri nga 12 krerët, nuk ka pa, në natën e besës së Akabas tregon. I dërguar i Allahut alayhi salam, kur po qëndronte në mesin një grupi prej shokëve, të tij ka thënë: "Më jepni besën që nuk do t'i bëni shok Allahut në adhurim. Nuk do të vjedhni. Nuk do të bëni zina, marrëdhënie të paligjshme imorale. Nuk do t'i vrisni fëmijët tuaj nga varfëria." Një. "Nuk do të kundërshtoni kur të urdhëroheni për të punuar veprat e mira sipas Islamit dhe arsyes së shëndosh. Cili do prej jush që përmbush besën e tij, do të shpërblet nga Allahu dhe kushdo që bie në ndonjërin për këtyre gjunaheve, përveç i dhujtaris, dhe do të ndëshkohet në këtë jetë, atëherë ai ndëshkim do të jetë shlyerje për atë gjunah. Kushdo që bën ndonjë nga këto gjunahe, dhe Allahu ia fsheh atij atë gjunah. Atëherë çështja është tek Allahu për ta falur apo për ta ndëshkuar në jetën e përtejshme." Dhe kështu, ne dham besën të dërguarit Allahut alayhis salam për këtë gjitha të çështje.